Ministrat e punëve të jashtme nga Ballkani Perëndimor theksuan sot në panelin ministrorë të Forumit Evropian dhe ministrat e Ballkanit Perëndimor në Austri se synimi të gjithëve në rajon e shtandarësimit në Bashkimin Evropian dhe se ata janë të lumtur nëse BE konsideron zgjerimin një çështje strategjike. Por gjithashtu theksi se integrimi është i nevojshëm sa më shpejt që të jetë mundur, veçanërisht në rrethana aktuale gjeopolitike. Ministri i punëve të jashtme të Serbisë Marko Djuric tha se është e nevojshme që rajoni të bashkëpunimit të tij, sepse megjithëse sigurisht që ka dallime, rajoni duhet të bashkojë forcat dhe të lobojë së bashku nëse dëshiron të integrohet në bashkim si sa më shpejt të jetë mundur. Ai theksoi se Serbia planifikon të përfundojë të gjitha reformat ekonomike dhe ligjore të nevojshme për antarësim deri në vitin 2027. Prioritetet tona janë të qarta, ne duam të ruajmë stabilitetin në rajon dhe kjo mund të bëhet vetëm në bashkëpunim me Brukselin dhe partnerët në rajon. Ne duam të fokusohemi që Beogradi të jetë i pavarur në vendimmarrje, duke harmonizuar me BE-n deri në antarësim, tha Djuric. Serbia dëshiron antarësimin e plotë dhe asgjë tjetër, nuk do të ketë kompromis për këtë, theksoi shefi i diplomacisë serbe.